Ministri i Mbrojtjes Arben Imami jep detaje rreth vendimit të tij për të emëruar komandantin e forcës zetare, një kompetencë që me ligj njihet presidentit të Republikës. Ky emërim gjalli debate mes dy institucioneve dhe kryetari i shtetit paralajmëroi se do ta dërgonte çështjen në gjykatën kushtetuese. Por kjo nuk ndodhi pasi ministri Imami e shfuqizoi vendimin e tij të emërimit dhe më pas dha dhe sqarime. Në një intervistë televizive Imami pranoi gafën procedurale, duke i quajtur atë një gabim material dhe duke theksuar që nuk është bërë nga vullneti i keq, por nga mungesa e dijeve të tij. Këtu jemi përballë një përpjekje të një grupi të caktuar, qoftë brenda apo jashtë forcave të armatosura, dhe të një grupi deputetësh socialist për të sulmuar personalitetet të caktuara në ushtrinë tonë, dhe sidomos për të sulmuar qartazi reforma që po kryhen në këtë strukturë. Unë nuk kam pasur asnjë lloj informacioni se mund të kishte diçka problematike në lidhje me këtë. Në fakt, dy apo tri javë më parë kishin bërë dhe emërimin e një koloneli tjetër, kolonel Bardhyl Hoxhës në krye të brigadës logjistike, dhe për analogji nuk mendova se do të ketë ndonjë problem, tha Imami gjatë intervistës. Përgjatë së premtes, me anë të një sqarimi në faqen zyrtare të Ministrisë së Mbrojtjes, ministri Imami konfirmoi zyrtarisht se të rrihej nga emërimi Kreshpanit dhe se ishte ngritur një komision karriere që do të bënte vlerësimin e oficerëve për grada madhore.